S'është naj sen edhe ato që s'munën me kuptu, apo kupton? Njerëzi jena e kuptojnë edhe ato, s'është naj sen që me bo ku me ditë farë panike. Tani tjera të sene, ka dalë ka dalë, mëse. Mirë mama, a jeni mirë se ne? Mirë mama. Besarte, a jeni në atë? Po. A jeni mirë se jeni Besarte? Shene, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Kum shkru disa herë, po s'ma ka kthy mesazhin, më me thonë gati një vjet. Një vjet? Shkruje, shkruje, hiç s'ma ka kthy mesazhin. Vallaj s'e di, shkrujnë shumë, nuk është se kam kohë shumë më mirë me mesazha. Për çfarë arsye? Po deshta me kontaktu me ty për të apo në qatë në diskotekë. Deshta me bo një rezervim, po... A, për rezervim? Po. Po, është edhe faqja e diskotekës Instagramit, veç e lyp Buzhe Lounge Club edhe... Jo, unë deshta me folë kështu direkt me ty e se me ata diqysh s'më hec. Po të për rezervime bon edhe aty, nuk bon veç te unë, unë bëj rezervime veç me njerëz që i njoh, A ka mundësi me ulën veç pak kështu me juve? Për çfarë arsye? E kallzoj arsyen. Kur në? Ta kallzoj arsyen. Qysh mund është m'u ul në tavolinë pa njoh njërin, çaj. Po lloj me ulna se më kallzu drejt. Nuk e kam punën për rezervim, po që një vjet më ke pëlqy, po asnjëherë s'po ta rosti me taku. Po, a? Po një pëlqej kitë Kosovës, qa me bo tash? A më mua, di qysh... A ka mundësi mu çu prej tavoline se po më duket shumë gjest pa lidhje? Nëse ka mundësi, veç më ngu pak. Po që unë s'jam e interesu në me të njoftë, zotni? Po unë jam interesu me të kallzu ty, e. Hajde, fol, qa ki me kallzu? Unë s'e kam punën e rezervimit, po... S'po di qysh m'u shpreh, se një vjet je tu m'dol para syve. Edhe pse nuk um taku ndoshta asnjëherë, po diqysh s'po di as vetë, s'jam mirë, nuk jam mirë. E qysh me me ndihmu ty? Po më është po më ndihmu. Me ti kësi fjallë, ka? Me ndru numrat dhe me jo. bisedu, me pi naj po kafe, pse jo? Po vjen keq. Pse jo? S'jam interesu në për lidhje, zotni. Po, As me njoft dikan a naj sen, po vjen keq. Që ki mundësi ma liru tavolinën, i shkon shumë mirë. Ja, qëre, unë më ta liru s'muj njëherë. S'muj një Bile s'po, po ma dhoni një lajm të mirë, diçka. Qa është lajmi mirë për ty? Po me ndru numra me me po, kontakt, me pi naj kafe, nëse ko mundësi, a ko mundësi më nalon një dy minuta vetë, se diçka po du më... Mirë shka me liru tavolinën, mos bëhet diçka me... Po jo, me liru tavolinën, he, se kur të vendusin një sen... Jo, që se liron ti du të me liru na, pra, qysh... Të u ka qelë, të u ka qelë më po bashkë, këtë jem çu me kësi Prishtinali të udhët, po unë s'jam pe atyne. Kur ta vendusin një sen, unë e qaj. Unë kur ta mësuj një sen e qaj deri në fund. Ku e din ti me që jam mësune? E di unë. Ku e din ti, qa din ti? Mene auto ma morë si më bo sjellje tua. S'e din as numrin tam telefonit ti thua di me që jam mësune. Po s'e di numrin tam, po ti dush më ma numrin mua. A po qosh tavoline mos e zgat ma shumë se ba ma të madhe. O nuk qona për tavoline. S'ki nevojë me bo ma të madhe, se unë di edhe ndryshe tani, apo kupton? Ti e famën po të respektoj se More ndash famën, ndash moshën, ndash qysh dush. Ti shkone kushti shumë do keq. Po rri një minutë. Jo, Nëse ko mundësi veç pak. Nëse një, qikën li rahat. Nëse ko mundësi më nalon veç pak, sa diskutujna. Nga. Mos më ba më rehor në shtë njerëzve këtu që e të zotime, po jem mësu kështu. Nga. Nëse ko mundësi veç 2 minuta më ngu. Hesh, hesh, asnjë lloj mundësie, merr shta qelsa, ha. Na veç pak, nëse ko mundësi. Po nalo veç pak, një minutë. Po ti, mos më prek. Po nalo veç një minutë. Merr vesh ti. Po s'marr vesh unë, nuk vesh. Qysh s'marr vesh? A do me të bo me marr vesh? Ej, nalo veç një minutë. Prek jam të Nalo një minutë, unë si veç pak më nalon ba. Normal more. Lëna që. Po ej. Nga. Po nalo veç pak veç se të du me fol diçka me ty. Ej. Po nalo veç pak. Nalo veç pak. A mi qitsat? Nga. A mi qitsat jam të Ej. Nalo veç pak. Mos më prek jam të thonë, minutë, po du me diskutu me fol me ty. Një minutë. Se ka mundësi, ej. Gëp kerr. Gëm. Po nal, po nalo veç një minutë. Çfarë minuti? Po nalo veç një minutë, veç një. Prek more me dorë jam të thonë. Po pina ka një kovë më sa pas molle. Po nalo veç një minutë, nalo një minutë. Ma prek kerrin jam të thonë. Po ta preki kerrin ku do që shkon? Po gë. Ku do që shkon ti? Ku do që shkon ti? Unë jam për mas. Ku do që shkon ti? Ku je more ti? Nalo veç nalo çet se ave po çet se. Mos me ti thirr shtetin, e me ti thirr ndaj kanë që është më i madh se shteti. Largo mu Po nalo veç një minutë veç dy fjalë po du më t'i thonë, nëse ko mund po del një minutë be folëm. Po ti, Me ka jem mësu kështu largo mu prej kerrit jam të të thonë se del keq del. Delum largo mu ik. Kur ku do? A merr vesh more ti more, a qysh dush me marr vesh? Apo do me ta shoh kryt telefon a qa? Po hajt. Mos mu afro. Po ngam, ngam, veç pa ngam se s'kem nevojë se unë jam i sjellshëm ndaj famës. Mos mu prek. Jam i sjellshëm ndaj famës, s'ke nevojë mu bo kështu. Ej. Njeri molit. Po ku do? A ke po femën e një? Largo. Jo përveç teje s'kum po. Ku do që shkon ti për masum ki? Gë mirë, ej, çile derën. Çile për derën. Ej, ku do që shkon unë për masëm ki, mos harra, ej. Unë e kjerrit se sot të mund. Po nale veç një minutë, çile derën, ej. Oj!